Në këtë edicion do të ndiqni. Antarët e Komitetit për Politikë dhe Financa nga radha televizis vetëvendosje kanë kundërshtuar mbajtje në punimeve të asamblesë së bashku më aktivitete për ndirë të përvjetorit të pavarësisë. Mbi 1000 gjoba janë shqiptuar nga janari për mos respektim të ligjit të duhanit. Rritet numri personave të prekur me tumore të ndryshme në Kosovë. Mbi 500 pacient marrin shërbime brenda një dite në klinikën onkologjisë. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Mbledhja sot me Komitetit për Politikë dhe Financa ka filluar me mos pajtime mes anëtarëve. Kjo për shkak se mbledhja ardhshme e kuvendit të komunës së Gjakovës është planifikuar të thirret me 16 shkurt ku kras punimeve të asamblesë është planifikuar dhe pjesa solemne po ndër të 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës që kundështua nga opozitarët. Asamblesët e lëvizjes vetëvendosje kanë kritikuar komunën e Gjakovës për aktivitetet që komuna ka planifikuar për ditën e pavarësisë. Me 16 shkurt, komuna Gjakovës ka paraqitur të mbahet një mbledhje solemne për të vazhduar më pas me mbledhjen e asamblesë. Kjo nuk u ka pëlqyer asamblesëve nga radhë të lëvizjes vetëvendosje. Sipas tyre nuk duhet të humbet solemniteti fesës, andaj ata kërkuan që të shtyhet mbledhja rregull të asamblesë, në të kundërtën nuk do të marrin pjesë. Dojmë qenë prezent edhe në mbledhje solemne, mirë po mbledhja regullt me ushty, se kemi gogja dhe pika që duhem, menojmë që duhen më konë pika të rani ditës për diskutim. Nuk e di sa ka më zgjatë mbledhja solemne, po besoj që edhe diskutimi edhe pika të rani ditës nuk jenë qaq kleta, kanë më trajtu edhe po menojmë që masuar nuk duhet më aprish solemnitetit të festës, edhe po kërkoj që prej jush që me ushty. Për ndryshe, ne nuk mundemi më marrë pjesë në mbledhje të rregullt. Nuk është ideja për me tregu destruktivitet, po të paktën është ideja e mënyrën më të mirë të mundshme, një kërkesë që është shumë legjitime, që një mbledhje e rregullt let jetën pun të mujet. Ju jeni shumica, ju i keni numra. Nësa është e mundshme, dhe më thonë që mësmena prish atë elanin e pestes, që është e mundshme, dhe më thonë që kjo pjesa dytë e regullt, në mbajten pun të mujet, ashtu që është e prapone me plan punës. Lidhur me këtë, ka dhënë përgjigjen e saj kryesuesja kuvendit të komunës Arbnesha Kuqi, e cila tha se agjenden e harmonizon kryetari komunës së bashku me kryesuesen, andaj është vendosur që kësaj radhe kjo të jetë agjenda për 17 shkurtin. Agjenden për mbajtjen e mbledhjes e harmonizon në bazë përgjësive kryetari me kryesuesen. Me që ka koincidu me festën e pavarësisë datë 16 vjetori, ne kemi vendosë bashkë me kryetarin me e majtë në dy një seansë në fakt, po që pjesa parë më ju përkushtu ditës pavarësisë. Betë të shihet nëse të premten, grupi asamblesëve të lëvizjes vetëvendosje do t'jenë të pranishëm në mbledhje. Në mbledhjen e Komitetit për Politikë dhe Financa, gjithashtu prezentua dhe plani punës për vitin 2024 i njësisë së auditimit të brendshëm. Udhëheqësi i kësaj njësie Ar Borgola tha se në fokus ka 5 drejturi. Në udhëheqjen e kryesueses së kuvendit të komunës Arbnesha Kuqi është mbajtur mbledhja e Komitetit për Politikë dhe Financa. Udhëheqësi i njësisë së auditimit të brendshëm Ar Borgola prezantoi planin e punës për vitin 2024, si dhe planin strategjik 2024-2026. I kemi të parapara 5 auditime në krahasim me vitin e kaluar që kanë qenë 4. Pse ky ndryshim është tash, do të thonë, jemi 2. Jam une dhe kolega Lërimi, prapë se prapë nuk është mjaftueshë, ato besoj që e dini se jemi sigur që e kini diskutuar dhe ma herët, edhe është e gjetur e vazhdueshme edhe të
zyrës kombëtare të auditimit. Antarët e këtij komiteti patën disa kritika lidhur me këtë plan, duke kërkuar që në fokus të jenë më tepër se 5 drejtori. Kisha dashur që kur jemi te aktivitetet që keni bërë, mos fokusohi vetëm në 5 aktivitete që mundësia e kryes ndoshta do të ishte pak më madhe, që bilin një 7 më shku, që kanë nevojë edhe një 2-3 drejtori që janë drejtori cilat kanë buxhet edhe koshka kontrollohet aty dhe ka nevojë për kontrollim. E kishna propozuar për shembull drejtorinë e shëndetësisë, drejtorinë e arsimit, e kemi përsëri drejtorinë e zhvillimit ekonomik. Nuk është mjaftueshëm 5 drejtori me u monitoru të pas parasysh e Ceki edhe kolega që jo vetëm një vjet, po 2 mandate janë përsërit projekte të cilat kanë qenë drejtoritë caktuara e që ju nuk i keni në fokus për auditim. Me çfarë ose cila është arsyeja konkrete që keni vlerësu këto 5 drejtori me rrezikshmëri të lartë, a keni indikacione për diçka që është zhvillu edhe që keni jetu ju si zyre e auditimit, e dyta çka për mu pëndoket jo shumë e logikshme, është që këtu përduhet plani për vitin 2024, çka do të bojnë drejtori tjera, do t'jen komode, do më dhone në punën e të net përdishme, përderi sa jenë specifikune vetëm 5 drejtori. Tjetra, që ka më rëndësi, këtu përsha, do më dhone munges totale të fokusit të menaxhimi pronës. Tek drejtori tjera është shumë e nevojshme, po për ato dhe theksova me fillim që për shkak të kapaciteteve aktuale që kemi, ne kemi lërsu që është ma mirë më fokusu në këto 5 e më fokusu ma shumë, se sa me bo numër ndoshta e mës me pas mundësi, mës me pas ko për me nëzirë dishka e cilësore. Në fund të viti do të raportohet në mbledhjen e Komitetit për Politikë dhe Financa për rezultatet e këti plani, u tha nga këtu. Gastronomët në komunën e Gjakovës ditë më parë për mes televizionit tonë u ankuan për kontrollet e ligjit të duanit, që si pas tyre janë duke u bërë në mënyrë selektive. Ndërka, si pas inspektoriatit, shumë shpejt kontrollet do të shtrihen në gjithë teritorin e komunës së Gjakovës dhe nuk do të ketë mos respektim të këti ligji. Gjithashtu për mes tyre do të lajmërohen në organet përgjegjëse bizneset që nuk janë të regjistruara. Nga janari deri më tani janë shqiptuar mbi 1000 gjoba për mos respektim të ligjit të duhanit. Kështu bëri të ditur Ekzon Azemi, këshilltar në Ministrinë e Shëndetësisë. Ai gjithashtu foli edhe për planifikimet e inspektoriatit për shtrirjen e kontrollit në të gjithë territorin pa dallim, mirëpo sipas tij fillimisht prioriteti është dhënë kryeqytetit për të vazhduar më tej në të gjithë Kosovën. Nga data 4 janar e tutje, inspektimet kanë vazhduar në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Dhe deri me tash kemi një numër jashtëzakonisht klar të gjobave të shqiptuara nga inspektoratet, diku rreth 1000 gjoba janë shqiptuar për subjektet për një muaj e pak ditë këto të shkurtit. Unë ju garantoj që gjendja aktuale në komunën e Gjakovës nuk do të jetë kështu pas pak ditësh, nuk po them javësh, pas pak ditësh lërësh mund me thonë, sepse inspektimet kanë fillu të shtrihen në gjithë territorin. Ditë më parë për mes televizionit tonë, gastronomet e komunës së Gjakovës u ankuan sa i përket kontroleve të duhanit, si pas tyre ato përbëhen në mënyrë selektive. Bizneset që janë duke u dëmtuar më së shumti, thanë ata, janë bizneset e regjistruara. Bizneset e pa regjistruara, edhe nëse nuk ka mandat inspektorati sanitar të kontrolloj, çka e ka obligative është që nëse hasin në një subjekt të tillë, inspektorati sanitar duhet të lajmërojë inspektorate tjera përgjegjëse në mënyrë që të veprojnë ndaj tyre. Nga janari, tha ai, është lidhur një memorandum bashkëpunimi me përmbarues privat dhe gjobat që nuk paguhen brenda afateve ligjore do të proceduhen përmes përmbaruesve. Hapi parë jashtëzakonisht i rëndësishëm që kemi bërë në këtë drejtim është një memorandum i bashkëpunimit mes inspektoratit sanitar dhe odës së përmbaruesve privat. Sepse deri vonë gjobat edhe pse janë shqiptuar,
nuk është se janë procesuar shpejt dhe kështu subjektet e gjobitura kanë pasur luksin që edhe pse janë gjobitur të mos e vrejnë efekt real të gjoba ose denimin. Mirë, po tash tutje do tjetë kretë ndryshe, sepse në momentin që procedohet gjoba, nëse nuk paguhet brenda afatit ligjor, automatikisht gjirologaria e subjektit ose personit të autorizuar të subjektit do të blokohet nga përmbarusi. Ndërka që Azemi tha se sfit po vazhdon të mbetet numri i vogël i inspektorve. Në shkollën fillore Mustafa Bakia, por ndirë të ditës së radios, e cila shënohet me 13 shkurt, është zhvilluar një aktivitet. Tëftuar kanë qenë edhe gazetaret tanë, ku përmes tyre të vezlit janë përpjekur të mësojmë pak nga përditshmëria e punës në radio dhe në televizion. Pyetjen nga më të ndryshmet për profesionin e gazetaris kishin përgatitur sot nxënësit e klasëve të pesta në shkollën fillore Mustafa Bakia në Gjakov. Gazetaret e Top Radios dhe televizionit Syri ishin tëftuara nga mësimdhënëset e këtyre nxënësve për të shuar kurreshtjen e shumë pyetjeve dhe dilemave që nxënësit kishin ngritur në kuadër të aktiviteteve të tyre jashtë kurrikulare. Cilat janë sfidat e para të gazetarit? Sfida kryesore të qenurit gazetar ose gazetare është me i gjithë burimet e lojmeve. Një storje e mirë është një storje që ka ma shumë se dy burime. Çfarë do të thotë jesh gazetare në Kosovë? Profesioni i gazetarisë është një profesion pak më i vështirë, për shkak se duhesh me thonë gjithmonë të vërtetën, e vërteta jote diku i pëlqen e diku i nuk i pëlqen. Bota e gazetaris ka pa fund sene që mu i më mësu edhe hala jam të mësu, dhe me thonë, tash gati i bëj 2 vjetë edhe më ka ratë, tash kun fillu edhe me eksperiencë televizive pak, edhe janë dy botë shumë të njejta, mirë po, ato diferenca që janë që i kanë këto janë pak të shtira dhe duhet më mësu. Se takimi ishte produktive, thanë edhe vetë nxënësit, nga se nga ky komunikim, mësuan shumë çka që ata donin të dinin për punën e gazetarit në radio apo televizion. Mësova nga tre gazetarët se si të sillemi ndaj njerëzit, si të dalim në televizion të tregojmë në radio, etj. Unë mësova që të jesh gazetar nuk është edhe aq lehtë si duket dhe duhet të jesh mangës disa sfidave që të jepen. Unë kam mësu ju gazetarët sa punën, çfarë punë bëni, edhe a keni të vështirë me punu ajo. Kam mësu disa sende që janë kryesorë ose që përdoren çdo herë në gazetari. Ndërsa mësuesja Raimonda Kurshumlia tha se vazhdimisht më aktivi në mësimdhënësve, përpiqen të mbajnë aktivitetet që rrisin mendimin kritik të nxënësve, siç është ky ditës së sotme. Kemi menduar që të kemi një aktivitet duke ftuar gazetar në shkollën tonë, që nxënësit të parashtrojnë pyetje dhe të njihen më shumë me profesionin e gazetarisë. Ky aktivitet është mbajtur në kuadër të ditës së ndërkombëtare të radios, që shënohet nesër me 13 shkurt. Janë rritur rastet e tumoreve në Kosovë, këtë ka pohuar për televizionin tonë drejtori i klinikës onkologjisë në qendrën e klinikë universitare të Kosovës Ilir Kurtishe. Sipas tij, kjo situatë nuk është vetëm në Kosovë, por në të gjithë botën. Janë rritur rastet me tumore të ndryshme në Kosovë. Drejtori i onkologjisë në qendrën klinike universitare dr. Ilir Kurtishi tha se trendi i rritjeve është shqetësues, por megjithatë është duke ndodhur në shumë shtete. Mesatarisht në shërbimin e kimioterapisë trajtohen rreth 250 deri 300 vet në ditë. Ditën e premte dje kemi trajtuar mbi 300 veta dhe rreth 150 trajtohen në shërbimin e radioterapisë. Variron radioterapi 130 deri 150, edhe dikun 4-5 pacient shërbimin e brahiterapisë, edhe dikun 20 pacient 30 i kemi të gjatë 24 orëve në shërbimin e hospitalizum, pra në rast do i hospitalizojmë në klinik dhe i trajtojmë edhe i menaxhojmë gjitha efektet cilët i kanë gjatë mjekimit ose raste cilët kanë nevojë për mjekim shtesë dhe mjekim me menaxhim dhimbjeve ose shenjave tjera të smundjes cilët i kanë.
Doktor Kurtishi thot se kemi raste edhe në moshën 40 e 50 vjet që janë të prekur me kancer e që trajtohen në QKUK. Na i trajtojmë pacientët që janë të tritunit, pe 18 vjet, zakonisht edhe tumorët solid. E moshat ma të prekur në njënë bi 50 vjet. Pra shumisa e smudhe janë si të meshkës dhe femrat bi 50 vjet, edhe pse do të piku i parë, ose grupi ma i frekuentum ose ma i shpesh në këto smudhe është ata që janë 50-60 vjet, mas andej vjen pe 60-65, grupi 2 që kanë pak ma pak, dhe ma pak janë ndër 50 vjet, po krasi me vendet tjera kjo janë ndër 50 vjet, të na janë lemronë stadit avansume të sumbjes. Si pas Kurtishit, kam jaf staft për trajtimin e pacienteve, mirë po shumë janë infermier, a ishtoj se klinikës së onkologjis i duhur me shumë specializant. Me staf të infermieror jemi të mbulumë relativisht mirë, me staf superior jemi do të 13 onkolog dhe 7 radioterapeut, po do të kemë nevoj për specializant 3, që këtë muaj në vazhdim do të kemi do të specializant 3, edhe do të, me këto kapacitete ne deri sot je kemi dalë në bandë dhe kemi trajtu këtë rase cilët kam pas nevoj për trajtje. Si pas doktor Ilir Kurtishit, stafi në QKUK është i përkushtuar ndaj të gjithë pacientëve që trajtohen aty. Epilepsia është një prej sëmundjeve më të shpeshta në neurologji, kjo i takon grupit të sëmundjeve konvulsive, e cila manifestohet me ngërçje të muskujve dhe ndryshim të furishëm të vadijes. Çdo vit në të hënën e dytë të muajit shkurt shënohet dita botërore e epilepsisë. Në lidhje me këtë sëmundje, ndjekim intervistën e përgatitur me doktor Agran Zajmi. Sëmundja e epilepsisë është në rritje. Doktor Agron Zojmi, neuropsikiatër, tha se kjo sëmundje është gjenetike dhe trasheguese, por mund të ndodhë se pacientit të ketë edhe dëmtime tjera që mund të shkaktojnë epilepsinë. Epilepsia praktikisht është një çrregullim i trurit momental, për momentin. Do thonë në sprazë e trurit, elektricitetit trurit, se truni po në një fallë rrime, elektriciteti. Edhe elektriciteti prej një qelize kalon në qelizë tjetër. Qatë përcjellën prej qelizën në qelizë tjetër, ku kalon në qelizën e dëmtuar, a e shproset. Humbja e dijes është një nga shenjat e diagnostifikimit me epilepsi, ka shtuar doktor Zajmi. Pacienti ka krizë dijes, që qymë na, ose humbë dijen. Mund më qenë krizë vogël, cila ka zhatë disa sekonda, edhe ndoshta dhe nuk vërejt prej rrejtit, edhe mund më qenë krizë madhe, cilën humbë dijen, bjen to, ka gërqë, ka shkum nga goja, ka urinim pavetdishe, a qëtë grandë madhë ose kriza madhe. Këto sëmundje janë shumë shpeshta në popullat, edhe se cilin dit kemi rritjet të në sëmundjeve. Doktor Zajmi tha se njerëzit me këtë sëmundje mund të shërohen, por edhe të mëson të jetojnë gjatë gjithë i jetës me të. Mundet për shëru, ose mund të jetë këtë jetën në një tablet, dy tablet, edhe mëse posa ta që. Nëse nuk shërohet, e si duhet, edhe merë antipileptik një kod gjatë, atë e vendet e encefalopatia, dhe përnë damtimi i trunit prej barnave i lasëve të shumëta. Ndërko, neuropsikiatri Zajmi tha se pacientët që kanë shenjat e kësaj natyre duhet vazhdimisht të vizitojnë profesionistët e fushës. Një ndër gjërat kryesore për rritjen dhe zhvillimin e fëmijëve është ushqimi i duhur. Sipas nutricionistit Dion Bardhi, prindërit kujdes të veçantë duhet t'i kushtojnë ushqyeshmërisë së fëmijëve në moshë të hershme. Fëmijët shprehit e ushqimit dhe kulturën atë ushqyerit e marrin në moshë të vogël 3-6 vjeç, kur edhe sistemi imunitar fillon e formohet. Sipas nutricionistit Dion Bardhi, kur vjen puna tek ushqimi, fëmijët marrin zakonet e prindërve. Ushqyeshmëria tek fëmijët është pak më sensitive se sa tek triturit, sepse triturit mund të tolerojmë më shumë se sa fëmijët. Edhe normalisht dim që kur fëmija rritet me një frymë ose me një ambient, ai normali merr zakone tek prindërit, edhe nëse prindërit e mësojnë ato që është i vogël me ushqime, ose nuk i japin atij ushqime që përmbajnë vlera të larta ushqyese, domethënë siç janë bylmeti, frutat, perimet, normal edhe ushqime të tjera, nuk domethënë siç e theka për pjesën sasiore. Kur fëmija mësohet keq për fillimit, atij këtë jetë komi shkuq ashtu se çaj din. Që fëmijët të rritën të shëndetshëm, është e rëndësishme që aktivitetet fizike të kombinohen me mënyrën e të ushqyerit.
Kur e marrin pjesën e fëmijëve, nuk do më thonë shumë fitnesi e cega që pjesa më e rëndësishme është sporti tek fëmijët. Gjithsesi duhet më involvu tek një sport që ata gjejnë veten. Domethënë duhet më gjetë, më provu disa sporte ndryshme që më gjetë ata veten. Nevojat ushqimore janë unike në fazat të ndryshme të jetës, nga konceptimi deri në foshnjëri dhe gjatë fëmirisë dhe adoleshencës. Foshnjëria ka nevojat të veçanta ushqyese. Ushqimi mirë, veçanërisht në 2 vitet e para të jetës, është jetike për rritje dhe zhvillim të shëndetshëm. Pozita opozita u shprehën të shqetësuar për grafitet në 4 komunat veriore të Kosovës. Sipas shefës së grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila, janë shtuar edhe masat e sigurisë në atë pjesë, por edhe ndaj udhëhecësve shtetror. Vendosja grafiteve në 4 komunat veriore me mesazhet kur të kthehet ushtria në Kosovë, Brigada Veriut jeton, po shihen si shqetësues nga grupet parlamentare në kuvendin e Kosovës. Shefja grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila tha se paraqitja grafiteve të reja në veri është marrë me shqetësim dhe seriozitet nga organet kompetente të sigurisë. Paraqitja e grafiteve natyrisht që është marrë me shqetësim, por edhe me seriozitet të organeve kompetente. Si që dini, me njëherë janë aktivizuar edhe policia dhe prokuroria në identifikimin e autorve të grafiteve apo të paraqitjes së grafiteve. Si pasojë kësaj, Kusari Lila shtoi se është shtuar edhe siguria personale udhëheqësve të shtetit. Siç deklaroi shefja e deputetëve të partisë në pushtet, informacionet tregojnë se ka potencial se të njëjtit mund të jenë targeti sulmeve nga Serbia. Vazhdohet të mbetet një situatë në të cilin grupet e caktuara kriminale asnjëherë nuk kanë rreshtur për të destabilizu vendin apo për të paraqitë rrezik për vendin. Qoftë përmes sigurisë personale të krerve të shtetit, qoftë përmes krijimit të incidenteve tjera. Në anën tjetër, shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Sabelar Tahiri, duke folur për pretendimet për planifikimin e një atentati ndaj kryeministrit Kurti, tha se profesionalizmi institucioneve të Kosovës nuk është më rrjedh lajmi në media, por në identifikimin e autorëve. Profesionalizmi i institucioneve të Kosovës nuk është më rrjedh lajmi në media, sepse ata nuk zbulohet asgjë. Profesionalizmi është me arrit me identifiku burimin e qartë dhe me neutralizu diçka të tillë. Dje shprejke qardje për një kërstim t'il, qofë ndaj kryeministit, qofë ndaj cilit do lider. Ndërka që shefi grupit parlamentar të AK-s, Besnik Tahiri, tha se nuk e dim se cili ka qenë niveli kërcënimit ndaj kryeministrit Kurti, por si pas ti çështje të tilla nuk duhet të përdoren për qëndrime politike. Normal që si shqiptar me ta kërcënu dikush kryeministrin tënë, nuk një është mirë. Edhe nuk jom një mirë kër e kom lezu si lajë. Si kurse që mjen keq, edhe nina jo mirë, ku një shtet detyrohet me demantu për një çështje e cila, si që po duket, është përdor për synime politike. Megjithatë, Tahiri deklaron se agjenda armiqësore e Serbisë dhe presidentit Vučić nuk do të ndalet asnjëherë për destabilizimin e Kosovës. Agjenda armiqësore e qeverisë së Serbisë, respektivisht presidentin Vučić ndaj Kosovës, as nuk u ndal deri në ditën e sotme, as nuk ka më vazhduar me u ndal. Kuvendi për këtë javë do të mbajë 3 seanca plenare. Drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë gjatë fjalimit të tij në samitin e qeverisë botërore në Dubai, tha se vetëm 15 nga 36 spitalet në Gaza janë duke funksionuar pjesërisht ose minimalisht. Ai tha se ndjehet i shqetësuar për sulmet e fundit në Gaza. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë Tedros Adhanom Ghebreyesus tha se vetëm 15 nga 36 spitalet në Gaza ishin ende duke funksionuar pjesërisht ose minimalisht dhe se punonjësit e ndihmës po bënin më të mira në rrethana të pamundura. Duke folur në samitin e qeverisë botërore në Dubai, ai deklaroi se Organizata Botërore e Shëndetësisë vazhdoi të bënte thirrje për akses të sigurt për personelin humanitar dhe furnizime për Hamasin për të liruar pengjet
vetët edhe për një armë pushim. Unë jam veçanërisht i shqetësuar nga sulmet e fundit në Rafa, ku shumica popullsisë së Gazës ka ikur nga shkatrimi, tha ai. Deri më tani ne kemi dorëzuar 447 ton metrik furnizime mjekësore në Gaza, por është një pikë në oqeanin e nevojës së cila vazhdon të rritet çdo ditë, shtojë ndër të tjera Gebrisës. Nesër në palestrën Shaninushi nis final 8 i Kupës së Kosovës në basketbol, gar kjo që do zhvillohet nga 13 deri më 17 shkurt, ku 8 skuadra të Superligës së basketbollit të Kosovës janë në kërkim për trofeun e çmuar të Kupës së Kosovës. Të martën dhe të mërkurën zhvillohen sfidat çerekfinale derisa të njëjtën gjysmëfinale, ndërsa premtja është pushim për të përgatitur për finalen e madhe që do zhvillohet të shtunën. Klubi voleybollit Vllaznimi e ka nisur sukses shumë vitin 2024, duke u shpallur kampionin një turneu që është zhvilluar këtë fundjavë në Malishev, trofej të cilin trajneri i klubit Blendi Agjikadria cilësoi si shumë të rëndësishëm. Gjatë fundjavës, klubi voleybollit Vllaznimi në konkurencën e femrave ka qenë pjesë një turniri që është mbajtur në Malishev për ndër të 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, turnejën të cilin ky ekip u shpall kampion. E trajneri i ekipit të Vllaznimit, Blendi Agjikadria, na foli më shumë rreth këtij turneu. Sigurisht që ka ecur shumë mirë, pasi që edhe jemi shpallur kampion. Kemi pasur dy ndeshje shumë të mira, të cilat i ka bërë ekipi. E kemi pasur ndeshjen e parë kundër Llapit, që kemi fituar me rezultat 3-0 dhe në finale kundër Tirandës ku kemi fituar 3-0. Ndeshja ka shkuar shumë mirë dhe vajzat kanë bënë një lojë shumë të shkëlqyer. Ndërsa Agjikadria mbajtje në këtyre turnireve e cilëson si shumë të rëndësishme në prag të fillimit të pjesës së dytë të sezonit në volejboll. Janë shumë të rëndësishme pasi që e bashkojnë ekipën për ndeshjet e ligës që do t'i luajmë, edhe ndeshjet e kupës. Këto ndeshje krijojnë një harmoni për klubin, domethënë për ekipën, që të jetë sa më solide gjatë ndeshjeve. Agjikadria bëri të ditur që gjatë kësaj jave do të organizohet një turne në volejboll në qytetin e Gjakovës. Për nder të pavarësisë së Kosovës, organizohet të ejtën një turnir në Gjakovë, në palestën e Fakultetit Femi Agani. Do të jenë pjesëmarrëse Prishtina Alit, Malisheva dhe Ferronikeli, ku do të besoj që do të ketë ndeshje mjaft cilësore, të cilat do të bëhen edhe në kuadër të përgatitjeve të klubit për këtë sezon. Sipas trajnerit Agjikadria, shpallja kampion në Superligën B është një ndër synimet kryesore. Është synimi për kampionin e Kosovës në ligën e parë, është një ndër synimet kryesore të klubit, por edhe mos humbi asnjë seti, është gjithashtu një ndër arsyet që kemi punu fort edhe shpresojmë që kemi mi arrit kësaj. Aktualisht, klubi voleybollit Vllaznimi në konkurrencën e femrave pozicionohet e para në tabelën e Superligës B, ku ende nuk e ka pësuar asnjë humbje. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Sot mbi vendin ton ka mbizotruar mot me vranësira, me temperatura që janë luhatur nga 3 e deri në 12 gradë Celsius. Mot me vranësira ka paskua me diell pritet të mbaj ditën e nesërme, ku temperaturat e ditës do të lëvizin nga 3 e deri në 11 gradë Celsius, që do të jetë temperatura më e lartë e ditës. Mot me diell e me temperatura që do të variojnë nga -4 e deri në 9 gradë Celsius, parashihet të shoqërojnë ditën e mërkurë. -3 deri në 10 gradë Celsius do të jenë temperaturat e ditës së enjte, ditë e cila do të përcillet nga moti vranët e me diell. Moti me vranësira e ku paskua me diell do të karakterizoj ditën e premte, me temperaturat e ajrit që vlerën maksimale do të arrijnë deri në 12 gradë Celsius. 13 gradë do të jetë temperatura maksimale e ditës së shtunë, ditë e cila parashihet të shoqërohet nga moti vranët e me diell. Moti ngjajshëm pritet të mbizotroj edhe ditën e diel, ku temperatura të kësaj dite do të lëvizi nga -1 deri në 13 gradë Celsius. Për fund, jekim kryetituit e këtij edicioni. Antarët e Komitetit për Politikë dhe Financa nga radha televizis vetëvendosje kanë kundërshtuar mbajtje në punimeve të asamblesë së bashku më aktivitete për ndirë të përvjetorit të pavarësisë.
Mbi 1000 xhoba janë shqiptuar nga janari për mos respektim të ligjit të duhanit. Rritet numri personave të prekur me tumore të ndryshme në Kosovë. Mbi 500 pacient marrin shërbime brenda një dite në klinikën onkologjisë. Këtu merr fund kjo edicion qendror i lajmeve, ndërkohë vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri, si dhe rrjetet tona sociale. Natën e mirë.